Përshëndetje nxënësit vlazit e shtatëm. Sot së bashku do të mësojmë për vëta, fyrë, gëtrenke. Do të mësojmë për pijet, si quajmë në gjuhën gjermane. Rezultatet, kuptojmë fjalit të thjeshta, po që si janë të shoqëruara edhe me fotografi. Përgjigjet pozitivisht ose negativisht në pyetjet të thjeshta për temat të caktuara të thjeshta. Gëtrenke pra i themi pijeve. Dhe po e shohim në shireti kemi disa pije të si nga do t'i lexojmë dhe do t'i përkthejmë së bashku. Mineral vasa, pra është uj mineral. Kola, është Coca-Cola. Orange në zakt, është lëngë portokalli. Ti, është qaj. Shpeci, do t'a shohim pak më vonë qëfar është. Apfel zaft, e shohim edhe nga fotografia, pra është lëngë i mollës. Apfel, pra i themi mollës, zaft, i themi lëngët. Limo, është limonat. Iced tea, pra është qaj i ftoq. Kakao, kafe, milq. Milq është qumsh, ndërsa kakao, kafe, unë besoj që ju vetë i kuptoni edhe nga gjuha shqipe. Vas më është në zi trinkën. Qëfar dëshironi ju të peni? Zimon, shpeci. Niko, iced tea. Pasi shpeci, pra e lam ta kuptojnë pak më vonë. Shpeci është cola me limon, pra është Coca-Cola me limon. Këtu e kemi konjugacion dhe zverb strengën. Pra kemi zgjedhimin e foljes strengën, folje cila na nevojitet, kur duam të themi se na pëlqen, të pim një pije ose nuk na pëlqen. Pra folja strengën zgjedhot në këtë mënyrë, Ich trinke, du trinkst, sie trinkt. Wir trinken, trinkt, sie trinken. Beispiel, ich frage mich nicht Schambo, Simon trinkt gern Cola. Wenn man dann Simoni pen mit Schier Coca-Cola. Oder ich trinke gern, zum Beispiel, Orangensaft, Stummelan. Tane, do të provojmë të themi fjalit pozitive dhe negative. Pra, të themi fjalin se qëfar në pëlqen të pim dhe qëfar nuk në pëlqen të pim. Trinkst du limo? A pin ti limonat? Nein, ich trinke kafe. Jo, un pi kafe. Trinkst du milch? Nein, ich trink Wasser. A pin ti qumsht? Jo, un pi uj. Trinkst du Spezi? Nein, ich trinke Tee. A pen ti Spezi, pra e pam qëfar është? Nein, jo, un pi çaj. Pra ju mund të formuloni fjali dhe të trengoni edhe për vetën tuaj se qëfar ju pëlqen dhe qëfar nuk ju pëlqen të peni. Duke përdorur edhe muhurën. Pas, zetëse ti ke trankët su zamën. Qëfar shkanë? Vendos një propijet së bashko. Dhe ne jemi munduar që duke i fshirë në ekran shkronja që kemi dyshe dhe treshe t'i gjejmë. Pra e para po e shenjë është apfel saft. Apfel thamë është lëngë mullë. E dyta, pra e kemi fshirë ice tea. Shpeci, orangën zaft, melq, kola, limo, kakao, ti, dhe kemi të fundit kafe. Unë besoj që ju keni të qarta tani këto pije që ne i mësuam së bashku në gjuhën gjermane. Dhe detyra juaj është sajte 61 Übungen 12a und b. Pra në faqin 6 të një ushtrimi, 12 a dhe b. Me shpresën që i keni të qarta pijet në gjuhën gjermane, unë ju përshëndes dhe mirë mbeqi deri në nisin e radhës.